5 ushqime që po ju shkatërrojnë qelizat e trurit, si po dëmtohet truri juaj çdo ditë pa e kuptuar. Truri, organi që po e helmojmë çdo ditë. Truri i njeriut është organi më kompleks dhe më i ndjeshëm në trup. Ai përbëhet nga mbi 86 miliard neurone, secila e lidhur me mijëra të tjera përmes sinapseve. Këto qeliza nuk rigjenerohen lehtë. Kur dëmtohen, humbja është shpesh e pakthyeshme. Megjithatë, çdo ditë, pa e kuptuar, ne konsumojmë ushqime që nxisin inflamacion kronik në tru, shkatërrojnë membranat neuronale, përshpejtojnë plakjen e trurit, rrisin rrezikun për Alzheimer, Parkinson, depresion dhe humbje kujtese. Problemi më i madh, këto ushqime duken të pafajshme, madje normale. Në këtë seri do të zbulojmë 5 ushqimet më të rrezikshme për trurin, të mbështetura në studime shkencore, me shpjegime biologjike të thjeshta dhe pasoja reale. Ushqimi i R1, sheqeri rafinuar, helmi i ëmbël i trurit pse sheqeri është armiku më i madh i qelizave nervore. Sheqeri i rafinuar, sakaroz, shurup fruktoze, glukozë industriale, është shkatërues i drejtpërdrejt i neuroneve. Kur konsumoni sheqer, rritet shpejt niveli i glukozës në gjak. Truri përmbytet nga insulin. Fillon rezistenca ndaj insulinës cerebrale. Neuronet humbasin aftësinë për të përdorur energji. Ky proces është quajtur nga shkencëtarët diabeti i tipit 3, Alzheimeri. Si e dëmton sheqeri trurin në nivel qelizor? Shkakton stres oksidativ, neuronet ndryshken, shkatëron mitokondrit, baterit e qelizave. Ul prodhimin e BD, proteina e kujtesës. Shkakton inflamacion neurotoksik. Studime tregojnë se njerëzit që konsumojnë shumë sheqer kanë përqendrim më të dobët, reagim më të ngadalt, kujtesë afat shkurtër të dëmtuar, rrezik më të lartë për depresion. Burimet kryesore të sheqerit që po ju dëmtojnë trurin. Pije të gazuara, ëmbëlsira industriale, kek, biskota, croissant, kosra frutash dietike, drithëra mëngjesi për fëmijë. Edhe produktet që duken të shëndetshme, shpesh janë bomba sheqeri për trurin. Efekti afatgjat, çfarë ndodh pas vitesh? Konsumimi kronik i sheqerit përshpejton plakjen e trurit me 5-10 vjet. Ul vëllimin e hipokampusit, qendra e kujtesës. Rrit rrezikun për demencë. Dëmton stabilitetin emocional. Truri fillon të harrojë si të funksionojë normalisht. Shenja që truri juaj po dëmtohet nga sheqeri. Harroni fjalë të thjeshta. Lodhje mendore pa arsye. Dëshirë e vazhdueshme për ëmbëlsira. Ndryshime humori. Mjegull mendore, brain fog. 5 ushqime që po ju shkatërrojnë qelizat e trurit. Ushqimi që po ju vret përqendrimin dhe kujtesën ngadalë ushqimi R2. Yndyrna trans, armiku i padukshëm i neuroneve. Nëse sheqeri është helmi i ëmbël i trurit, yndyrna trans janë thika e heshtur që i pret lidhjet nervore një nga një. Ato nuk japin shenja të menjëhershme. Nuk ndjeni dhimbje, nuk ndjeni alarm, por brenda trurit tuaj po ndodh një shkatërim i vërtet. Çfarë janë yndyrna trans? Yndyrna trans janë yndyrna industriale, të krijuara artificialisht për të zgjasin afatin e ruajtjes së ushqimeve, të japin shije më të mirë, të jenë më të lira për prodhuesit. Ato ekzistojnë natyrshëm në trupin e njeriut. Si i dëmtojnë yndyrnat trans qelizat e trurit? Truri përbëhet nga rreth 60 i yndyr. Kur konsumoni yndyrna të gabuara, ato futen në membranat neuronale, zëvendësojnë yndyrnat e mira, e bëjnë qelizën të ngurtë dhe jo funksionale. Pasojat biologjike. Sinapset dobësohen. Komunikimi midis neuroneve ngadalësohet. Kujtesa dëmtohet. Përqendrimi bie. Studime tregojnë se yndyrnat trans ulin volumin e trurit, përshpejtojnë plakjen cerebrale, rrisin rrezikun për depresion dhe Alzheimer. Pse truri i uren yndyrnat trans? Sepse shkaktojnë inflamacion kronik nervor, bllokojnë receptorët e dopaminës, ulin plasticitetin e trurit, aftësinë për të mësuar. Me fjalë të thjeshta, truri humbet fleksibilitetin dhe bëhet i ngurtë. Ku fshihen yndyrnat trans, pa e ditur ju? Margarin industriale, patate të skuqura, ushqime fast food, pica të ngrira, kek, biskota, croissant, donut,
Ushqime të skuqura 2 herë. Edhe etiketa pa kolesterol shpesh është mashtruese. Efekti afatgjat në tru. Konsumimi i vazhdueshëm i yndyrnave trans. Ul inteligjencën funksionale. Dobëson kujtesën afatgjat. Rrit rrezikun për çrregullime emocionale. Shkakton lodhje mendore kronike. Në shumë raste, dëmi është i pakthyeshëm. Shenja që truri juaj po dëmtohet nga yndyrnat trans. Mendime të ngadalta. Vështirësi në vendimarrje. Harres e shpesht. Mungesë motivimi. Luhatje humori pa shkak. E vërteta e hidhur. Industria ushqimore. E di që yndyrnat trans dëmtojnë trurin, por i përdor sepse janë të lira dhe krijojnë varësi. Truri juaj paguan çmimin. 5 ushqime që po ju shkatërrojnë qelizat e trurit ushqimi, që po ju vjet qetësim mendore dhe ju bën nervoz pa arsye ushqimi R3. Ushqimet ultra të përpunuara, sabotatorët e neurotransmetuesve. Nëse sheqeri i rafinuar e përmbyt trurin dhe yndyrnat trans e ngurtësojnë, ushqimet ultra të përpunuara e çorientojnë plotësisht sistemin nervor. Këto ushqime nuk janë thjesht të pashëndetshme. Ato janë kokteje kimike që ndërhyjnë drejt për drejt në neurotransmetuesit, substancat që kontrollojnë humorin, gjumin, përqendrimin dhe qetësinë. Çfarë janë ushqimet ultra të përpunuara? Janë produkte që kanë shumë pak ose as pak përbërës natyral, përmbajnë aditiv, ngjyrues, stabilizues, përforcues shijeje. Janë krijuar për varësi, jo për ushqim. Në shumë raste, trupi nuk i njeh si ushqim, si i shkatërrojnë neurotransmetuesit. Truri funksionon përmes ekuilibrit të serotoninës, qetësia dhe lumturia, dopaminës, motivimi dhe kënaqësia, GABA-s, qetësimi nervor, acetilkolinës, kujtesa dhe fokusimi. Ushqimet ultra të përpunuara që rregullojnë prodhimin e serotoninës, bllokojnë receptorët e dopaminës, ulin sintezën e GABA-s, dëmtojnë acetilkolinën. Rezultati: nervozizëm, ankth, lodhje mendore dhe mjegull truri. Roli i aditivëve kimikëmsk, monosodium glutamate. Mbistimulon neuronet. Shkakton eksitotoksitet. Mund të dëmtojë qelizat nervore. Ngjyrues artificial. Lidhen me hiperaktivitet. Rrisin irritimin nervor. Ndikojnë negativisht në tru, sidomos te fëmijët. Aspartami. Çliron substanca neurotoksike. Shkakton dhimbje koke, ankth, konfuzion. Ku i konsumojmë çdo ditë? Salsiqe dhe produkte mishi industrial. Supa të gatshme. Snacks të paketuara. Pije energjike. Ushqime të gatshme për 2 minuta. Ëmbëlsira industriale. Sa më e gjatë lista e përbërësve, aq më i madh dëmi për trurin. Efektet afatgjata në tru. Konsumimi i vazhdueshëm rrit rrezikun për depresion. Dobëson kujtesën dhe vëmendjen. Ul kontrollin emocional. Dëmton zhvillimin e trurit te fëmijët. Truri humbet aftësinë për t'u vetë rregulluar. Shenja që truri juaj po dëmtohet nga ushqimet ultra të përpunuara. Nervozizëm pa arsye. Ankth i lehtë por i vazhdueshëm. Pa gjumësi. Mjegull mendore. Dëshirë e fortë për ushqime të pashëndetshme. E vërteta që nuk thuhet shpesh. Këto ushqime janë dizajnuar për varësi neurologjike. Manipulojnë dopaminën. Ju bëjnë të hani më shumë pa u ngopur. Truri juaj po përdoret si eksperiment tregu. 5 ushqime që po ju shkatërrojnë qelizat e trurit ushqimi, që po ju fshin kujtimet nga dal ushqimi R4. Alkooli, neurotoksina sociale që dëmton kujtesën. Alkooli është një nga substancat më të pranuara shoqërisht, por edhe një nga neurotoksinat më të forta që konsumohen rregullisht. Shumë njerëz besojnë se një gotë nuk bën dëm, por për trurin nuk ekziston alkool i padëmshëm. Si e dëmton alkooli trurin në nivel qelizor? Alkooli kalon lehtësisht barierën gjak-tru. Depërton direkt në neurone. Dëmton membranat qelizore. Vret qelizat nervore në mënyrë graduale. Efektet biologjike kryesore. Shkakton neuroinflamacion. Ul prodhimin e neurotransmetuesve. Shkatëron sinapset. Dëmton hipokampusin, qendra e kujtesës. Hipokampusi është zona që preket më shpejt nga alkooli, pse alkooli shkatëron kujtesën. Alkooli bllokon formimin e kujtimeve të reja.
Dobëson kujtesën afat shkurtër. Ndërpret konsolidimin e kujtesës gjatë gjumit. Kjo është arsyeja pse harroni biseda. Nuk mbani mend detaje. Ndiheni konfuz ditën tjetër. Me kalimin e kohës, dëmi bëhet struktural. Alkooli dhe Alzheimer i. Studimet tregojnë se konsumimi i rregullt i alkoolit rrit depozitimin e proteinave beta-amiloide. Përshpejton proceset neurodegenerative. Alkooli nuk e shkakton menjëherë Alzheimerin, por hap derën për të. Efekti i moderimit, një mit i rrezikshëm. Edhe dozat e vogla, por të shpeshta, e mbajnë trurin në gjendje inflamacioni. Pengojnë rigjenerimin nervor. Ulin plasticitetin e trurit. Truri nuk ka buton pauze për dëmin e alkoolit. Shenja që alkooli po dëmton trurin tuaj. Harres e shpesht. Probleme përqendrimi. Pagjumësi. Luhatje humori. Reagim i ngadalshëm mendor. Shpesh, këto shenja ngatërohen me lodhje. Alkooli dhe truri i ri. Të rinjt, truri ende zhvillohet deri në moshën 25 vjeç. Alkooli ndërpret formimin e lidhjeve nervore. Ul potencialin kognitiv për gjithë jetën. Dëmi në këtë fazë është më i rëndë dhe më i qëndrueshëm. E vërteta e dhimbshme. Alkooli nuk ushqen trurin, nuk e relakson realisht, nuk përmirëson gjumin. Ai vetëm pim përkohësisht, ndërsa dëmi vazhdon. Ushqimi që po e dëmton trurin tuaj çdo mëngjes ushqimi e rrëpes. Mielli i bardhë dhe karbohidratet e rafinuara, vjedhësit e energjisë së trurit. Nëse sheqeri është helmi drejt për drejt dhe yndyrnat trans janë thika e heshtur, mielli i bardhë është rënimi i ngadalshëm i trurit. Ai nuk shijohet si sheqeri, nuk ndihet si alkooli, por dëmi që shkakton është i vazhdueshëm dhe i thellë. Çfarë ndodh në tru kur hani miell të bardhë? Mielli i bardhë shndërrohet shumë shpejt në glukozë. Shkakton rritje të menjëhershme të sheqerit në gjak. Krijon valë të insulinës. Çon në rezistencë ndaj insulinës në tru. Truri humbet aftësinë për të përdorur energjinë në mënyrë efikase. Dëmi qelizor në neurone. Karbohidratet e rafinuara dëmtojnë mitokondrit, ulin prodhimin e ATP-s, energji mendore, rrisin stresin oksidativ, nxisin inflamacionin nervor. Rezultati: lodhje mendore, përqendrim i dobët, mjegull truri, harres, mielli i bardhë dhe plakja e trurit. Studime afatgjata tregojnë se konsumimi i shpesht i karbohidrateve të rafinuara përshpejton plakjen cerebrale, ul volumin e trurit, rrit rrezikun për demencë. Hipokampusi, zona e kujtesës, është më i prekuri, ku fshihet mielli i bardhë, bukë e bardhë, byrek, pica, pasta, petula, drithëra mëngjesi të rafinuara. Sidomos mëngjeset industriale janë shkatëruese për trurin. Shenja që truri juaj po dëmtohet nga mielli i bardhë. Përgjumje pas ushqimit. Vështirësi për t'u përqendruar. Uri e shpejt. Luhatje energjie. Mjegull mendore. Përmbledhje. 5 armërisht e trurit. 1. Sheqeri i rafinuar. 2. Yndyrna trans. 3. Ushqimet ultra të përpunuara. 4. Alkooli. 5. Mielli i bardhë e karbohidratet e rafinuara. Këto 5 ushqime dëmtojnë qelizat nervore, shkatërojnë sinapset, përshpejtojnë plakjen e trurit, rrisin rrezikun për Alzheimer dhe depresion. Si ta mbroni dhe forconi trurin, shkurt, perime jeshile, peshk i yndyrshëm omega 3, fruta pylli, vaj ulliri ekstra i virgjër, ujë i mjaftueshëm, gjumë cilësor. Truri ka aftësi shërimi, nëse e ndaloni dëmin. Mesazhi final. Truri juaj është pasuria më e madhe. Çdo ushqim që hani sot, ose ndërton, ose e shkatëron. Vendimi është i përditshëm.